Për herë të parë që nga fillimi i konfliktit në Maqedoni, 4 predha kanë shpërthyer në qendër të qytetit të Tetovës. Këto predha kanë rënë në afërsi të selisë së Partisë Demokratike Shqiptare. Kjo parti ka dënuar luftëtarët shqiptar të cilët luftojnë kundër trupave maqedonase në periferi të qytetit që nga dita e mërkur. Radio Shtetërore Maqedonase foli për një luftë të vërtet brenda Tetovës. Ushtria Maqedonase kishte përdorur artilerin për të qelluar kundër luftëtarëve shqiptar që ndodhen në zonën malore, dhe shqiptarët janë përgjigjur duke hedhur predhat në mes të qytetit. Në Maqedoni po flitet për vendosjen e gjendjes jashtëzakonshme, për ndalim qarkullim dhe për mobilizim të përgjithshëm. Ndërkohë ushtria shërimtare kombëtare ka bërë thirrje të gjithë shqiptarëve që janë në gjendje të marrin nga një armë dhe të përkrahin luftën e kësaj ushtrie. Burimet të tjera maqedonase njoftojnë se në Tetov është qelluar me mina hedhës dore dhe është shkatruar një shtyllë e tensionit të lartë 35 kV, duke ndërprerë furnizimin me energji të një zone të gjerë të rrethit të Tetovës, të disa fshatrave dhe të përquesit të stacioneve private televizive A1, Sitel, Kis dhe Koha. Ndërkohë, bilanci i ditës së tretë të luftimeve në Tetov është 5 të plagosur. Në një incident të veçantë, janë sulmuar edhe trupat paqëruajtëse gjermane të vendosura në Maqedoni. Mendohet që autor të jenë luftëtarët shqiptar. Të shtënat ishin drejtuar kundër trupave maqedonase, që ndodhen së bashku me 1200 ushtarët gjerman në të njëjtin kazerm në Tetov. Dhe për këtë arsye, ushtarët gjerman nuk janë përgjigjur zjarrit. Diplomacia evropiane është vënë në lëvizje, kështu ministri i jashtëm gjerman Joshka Fischer ka deklaruar në kryeqytetin maqedon Shkup se Perëndimi nuk do të lejojë ndryshimin e kufijve ballkanik me forcë. Fischer ju referua kështu zërave sipas të cilave luftëtarët shqiptar kërkojnë bashkimin e të gjitha territoreve shqiptare. Fischer shkoi në Shkup për të shprehur mbështetje për qeverinë shumë etnike maqedonase.